Oh yeah. Përshëndetje, mirë mbrëma për krejt juve që po shoqëroni me Urban FM. It's Zhurim Dema and a house. Jeni me open mic, kena me kohën bashkë për 2 orë të pilota. Si çdo tajtë tjetër pe orës 8 ose 20 që shpojthojnë këta. E deri në orën 22 për 2 orë me qa. Sot kome njësë, ose sonte kome njësë emisionin me një super shok tame një cili orë në studio. E dhe me ta kome folë shumë. Mr. Mike, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. A, i bukur je edhe kur, shrijesh. Mike, që që je? Mirë, fandire. Që që ke kalu? Mirë. Ti, qa ke bo? Qa të u koncentru, qa kena me folje, kena one te qa me folje, plat. Po thojnë let's go, po të përshëndetin, përshëndetje Majken, falimbirë këtë juve që jeni Twitch me neve, mundi mi abun a i pytje Majken. Mike, a mi jep 100 euro bërës dhejt hanën. Po vetë një hanë. Po më da. Mike, kalzëm qysh je ka muzika, qysh është gjendja, pianisim se qështo, e tani kina mjanis me folje, për plët sene tjera. Është kica që pëthot, Mike, a vele. Kica është da, uj kica. Përshëndeti për kicën atje dostin ton. Edhe njonim për producenta. Ma qarë që eksistan. Qysh e ki gjendjen? Me muzik? Mirë. Kesh ka të rru, po mdo këtë 2023 o konë një vetë që Mike i ka përru projekte jo veç verës, jo veç dimrit, po gjatë kejtë vitit janë dikon për mi 11 projekte cilat e në ardhjen 10 tujat edhe qaj e konë në zaferte dikosht tjetër jo, qashtë të diska janë, përgjësi jo, kejtë janë me bashkëpunime me krejtë qatë e dika tash spedi sa janë një 12 projekte që i bjanë me këshyrë kështo Mike gjdo muj ka një kongë spedi, nashta ton vitin aktiv, kështu i bjen që jëmë kënë. Po që me thonë, është pjesë e punës edhe është sanë që më bëllësenë. Rëndësi ka dëqyshe prej fillimit, ti mon men kur jak në njësë prej fillimit, jëmë bu 15 vjetë gati karierë, halaj kam vullnetin e njëjtë dhe motivin e njëjtë të sena. Po pëtën, vitin e 15 me nëjë, kur je, kur prap qosh edhe për nënë edhe je gatshmi bu, 12 kong, 13 kong, 15 kong, ose album, ose whatever, veç me punu shumë, është sani mirë. Pse hala nuk e vendos me pru një album ku e shojmë, ku i shojmë një 12 cene ose një 15 cene të Majkit për mledhën atë që vjen një album, apo ke pru kong, po pse hala s'ke vendos me pru një album, Majk, me thonë, qëre, që kjo është një album, që kjo është pun e fort që pëdu me prezentu para publikët? Album solo, realisht s'kom bo, janë dy, njëherë mati, shumë mati me të djesat. Ajo, shumë mati. Ma ne e konë edhe një me onatin që këna bëdë, edhe ajo është qëtar shumë mati. Edhe ajo, qëre, krejtë samet janë bo shumë mati, ti vetë dhe 15 vjetë, kër janë 15 vjetë, janë ko gjatë do sa me mati. Nga din, si do mos me të djesat, dhe në thekësha, mos me apërmen atë album se si kujtuot. Ja, s'ko lidhe. Po, realisht i këmë bënë që ata dy albuma dhe kështu kongë i këmë bënë është ta përmi, jo përmi s'pë dit, ashtë plus minus, po prej se kënoj dikën është ta 100 kongë në i sen, po për album nuk është që se këmë menu e menoj gjithë, po kur del, du me këmë diçka e veçantë, du mi pas 15 kongë dhe se cila me këmë shumë dryshe. Prej njona tjetërës? Po, mësë. Nëse i bëj pëndzojna 2 kong, 3 kong dashnis në verë, në album du me kong vesh një apo një me kong, apo kurten. Me kong 15 kong, se cila me një temë ndryshe. Mi befasu edhe njerës, për shambull që ka dit me folë qëto, se qëfar teme pas ka bo qëto. Qëka ka kap qëto. Apo kurten. Po kur të këqysh ma nej, me bo atë sen, son dzena, so thëm nuk ja vlen. Ma ne i thëm, fuck it, apetjen, po punoj vesh për treg. E pse, apetjen? E pse, menon që s'ja vlen?
Se kena pas raste, për shembull, kena pas raste ku është një prej repirave të Kosovës, është lidri, ka qit albumin, ka qit album, nuk i ka jit albumi. E ka qit, po, ka qit për shembull albumin, e ka qit me një periudhë, e ka qit me një periudhë që u kon pandemi, edhe për një menjë, njerëz nuk janë kon çast fokusuar dhe ndoshta nuk ka mujt me shit mirë. On nuk e di ku u kon esenca ose ndoshta kong, po nuk ka jit albumi. Nuk është qëllimi vetëm të shit mirë, po edhe edhe që ata që ta kanë ngu më vlerësu, apo ku përsa, më vlerësu sa duhet, se nuk është gjithve të shesë shumë, të shesë shumë, apo ta, albumin e bëm për qefe, bëni për mledhe kongve tu, atë mira që ki qefe dhe me, po apeshe, apo mërvesh, aj, unë e kom ngu, shumicën ati albumin e kom ngu, dhe më ka pëlqiu, ku në gjithdo sa nivel, po prap, ma nejt do këtë, është të në vlerësu. Edhe, Atë banqaja, të e pa një qësi rasti, atë banqaja dhe ty mu tutë që kur të qes një album, mëndët me koni në mblerëzu. Po, po dhe, qaja është, i bën 15 kongë dhe kur gjë nuk bëhet. E qëtë mas 15 kongëve, e qëtë një kongë që jetu e pregadit me konë hit i verës, edhe merë vëmendin ma shumë se 15-at. E ma ne i kalëzëm qësh me punute. E dhe kuptem. Që kjo është? Dëshyrë, sa du, zdu. Sa nisna, s'nisna. Amo, e ke bu një sen interesant qëto për shambull të kongët dhe kongët që i ke pru qëto projektet, të pakten projektet që janë tujat, kisha dosht një anis prej para se me shku, e kena ljaruni e kate, e kena marrë krejt diskografinë e majket, kështë e kena kompletu diskografinë e majket, edhe me pa një farë dalimi që shka shku në për kongët qëto që kanë ardhë, se ka bashkëpunime, ja ke dhonë rasin një artistës tre të stradës, për shambull e ke bu një bashkëpunim me Dio në fonën, që nuk u koni prej qëm heq për neve që ngujnë a majkin me thonë hop, ka orë një bashkëpunim me Dio në fonën, qysh ka orë të bashkëpunime dhe a e kam rri që atë senin që e ke dasht që kë bashkëpunim me Dio në. Po të qërë, se cëllë, tash asë një kongë së mënët me pas sukses në njëjtë, se cëlla kongë ka sukses në vetë, e pësoj përket talentav tri ose kongëtarëve, kongëtarë, repera, qa do që janë. Mjafto me pas diçka që më pëlqen mu, edhe jo mi gatshëm për me bashkëpunim, jo mi gatshëm për mjuni mu, edhe me mjuni mu në erë. Normal, a din qërë, se kur buhet tani bashkëpunime, është edhe ti një man, po edhe ajat një man, se për që ata buhet bashkëpunime, për me shku dët me mri një farë ndime për njëni tjetërin. Kallëzëm, qka të ka pëlqyjt e Dio në fona? Po, nice është. Nice ë e donë muzikën, e punën shumë, jabëzër, ka qëtë me mëri dhe mu më pëlqenjë, që është kur e shëtë qatë sanë të njerës që kam vullnetë dhe nuk nëllën, panëvarsirë sfida ose qatë dhe që ju delë për bollë dhe kanë mi kalu, mu më pëlqenjë që ajo kur e shëtë, po marrë vashë. So është... Se ka njerë mundët me konë dhe këndër ta për shambull, mundët me konë kjo thash përveç që është talentu me konë po që së nëllë kur, ka në e rast caktum për shambull, kur dikush është shumë i talentum, po është shumë demel. Edhe nuk punën, nuk e dëmë punën, nuk e pritën me bo ato, pritën me bo këto. Unë që ata si përkroja, shmëj me përkroja. Po, normal. Ti se dëmë vetën, kur ty nuk po të shëtë, tu jabë zërë për vetë, që më përret për me e vlogë. Edhe ti e një prej rasteve që i ke dhonë zërë. I ke dhonë zare, je kon atje, je kon aty, derisa ka pum, pap, majke. Derisa ka ardo, me thonë, nuk kon një shkak i pun, i mos naljes edhe i punës madhe. Nuk u kon vish një sene e rastishme. Për që ata do të mos me u nalj. Mos me u nalj edhe s'ka ma mirë se kur bëhet talenti edhe puna bashk. Edhe mira për shambull të nuk kon se nuk kërja kom njës më marrë me i pop, se mas pari kom bëhet i pop. Nuk e kom menu kur parën, nuk e kom menu kur famën. U kon lifestyle-i, ose ma shumë veshja e reperav që m'ka tërhek, u kon liria e fjallës që ata e kam pas në kong t'yne. Mnyra që kanë transmitu në mesajsh, për shambu për njës nga pitu paki, kër i popi nuk u kon. Nuk u këthy në lëks, apo kuptan, kër i popi u konë me prejk tema sociale, u konë me folë ty qatë brengosë gjithë dit, edhe e kom gjithë vetën, thjesht, më ka pëlqy, edhe qaj u konë e mira, qaj u konë interesant, që se kom menu kur parën, se kom menu kur famën,
Ane ndërkohë të punutu, më sënallë, të punutu, më sënallë. Ka në ardhë, e tani këtë unë. Në ditë veç u shëndëru në profesion, bam. Aha, aha. Ane i s'ka ma mirë kër pagu është... Për me buqë ato që ti e donë. Kër e kje dhe pasion edhe profesion. Prej pasionit shëndëru të profesion edhe e vazhden që nuk ka sen ma të mirë më botë se me... Se mu pagu tani, mu shpërblypi një punës që e ke dasht me buqë gjithë dhe pa e me nuk parë. Do me thonë ti kemë ri me buqë house music, muzik që ta blinë shpinë. Se di Edina naqe Edina naqe e shojmë po mene i kështo kemë ri që qatë pasionin tënë qatë dëshiren tënë me uksujmë profit për ty po du me dvet të influenca e kongve në tekste për shambull si bashkëpunimi porrite Diona Adjama si është pak ma e ri se e kjellë bashkëpunimin me Dafina ne e kjellë bashkëpunimin me Dogzin e me Pjemin se vdallia e me Lumin po sa është influenca jote në tekst shkrumje për shambull me Dionën. Po. A ki influencë, për shambull, kër shkoni në studio, e keni zgjedh bitin, është zgjedh instrumentali, e keni zgjedh vinë. Sa ki influencë, tani te si njeri që shkruun të në kohën, unë e bele, unë me ty kena kalu plat kohën, kujtohet, kër e ke pas golfin, 4 shdelshim, 3 orë, silshim e kera dhe veshtur e povat, bit mas bitif, tu mos unal, kër. Sa është influencë a jote në tekstin, për shambull, te Diona Fona? A i ndërhyjnë, ose a i thu, edhone mëj me të një mu për më shkru tekste për më dal tekste mirë që më u përshtat me ty për një me mirë me një kong po më varë, ta është në rastin konkret që jetu për men është po flasë për qita po mune me thonë në përgjësi kështo se ti përshamu dhe ki bashkunime thashe dhe ma irët me Dafinën që e ke bo edhe aty ke mujt me pas influenca dhe pse Dafina e ka persona tjerë që i shkruin tekstet për ta po qërën e nina pi fillimit dhe me thonë se Mja njës karjerës si reper dhe me të shkru tekstet dikush Nuk ka bo korra po Si reper, po dhe Qa jo dalon, si reper është edhe një si këngtare A dhe në të është aty dalon Po du me thonë Nina Se ka halo që Ka ka njerë që kush kanë në emision Me naj emision caktum Pa dosht Po Mi kesh anaj sem Po ka dikush që halo ta bën kush ta ka shkru tekst Dhe qysha e vishë ka thirë në emision Po dhe të ka thirë në emision Nuk ka Asë një informat për ty, asë vështë ka thirë në mëshën me plëcu në umën edhe kur që kërkuj. Ka zëna kështë të shkru në të këtë. Po që ata asë jam të shku gjithë kënë, asë jam të shku gjithë kasë. Po normal që ndikëna, asë onë e për fillimit i kom shkru tekstet vetë. Edhe mëj di si me bo një kong hip-hop, pa refren, di me bo një kong me strofa, me refren, me ura, me qura, me gjithë shka. Edhe normal që ndikon edhe kur punon sidomos me matri e shoh që ma respektojnë që ato edhe ma vlerësojnë që ato edhe nuk hezitojnë kur kështu kanë qep me marrë edhe me një me premeje edhe kshila edhe ku dhe që mojmë ju një mu diçka beden vjen mirë qasja aty në qështë ashtu është e pranumshme për të në thonë normal e kalzëm i e dali natën një super kong një bashkëpunim me dë reperat të Prishtinës dë super epira që janë të nejë në treg, janë të nejë fëqeshëm në treg njani vrej ty në është shumë i fëqeshëm po fulli për ledrin edhe ljumi gjithashto kanë hitet mdoja edhe më falë kapitali edhe është një farë bashkëpunimi shumë i fëqeshëm kjo që u bo mes juve treve a ke vendos teme po bashkëpunimi e shve disa komon kërveç mëj të lukë në sartina lujta Se të më lënë më koncentru Pas ka orë me partijin të vetë pas ka orë I e dojnë në atër, nice Nice E në të ngua? Pa, ja, edhe ngujna Okej Qikan s'ko qëmi full me motikona Po do me jetësën hap me ikona Po do me përjetu orde vona Po do me rujt me pesha trona Ferrari testa rosa Kicks like Barbosa Po do me najte me bosa Me koka i madh babaroka The Savage and Fenty one The highly expensive one Vesh ka zonë që bada And you know we get it done Get it Baby vesh këtë Just for one back
dalin natën, bebe. Natën, bebe. Natën, bebe. Se ju dalin natën, bebe. Ja, vula. Shes muzike dhe kompir. Ky ylli del natën si vampir. Ose para kumve më smësil. Qashu më në thime, këthina shpisi më safir. Jeste in the zone, që dite kom se zone. Shari me dësy, o ka këshyre në tri on. Kapo Mike Vula, këntu i arestu bron. Se këna thonë po qesim kon, ka lajmru bon. Yo, half million Bezovic, half million Didi i kom, half million Dike. Unë veç a ne i gjuzë. Half million, half million. Se gëru i e dalë në të shindri qytet. Let's go! Më që është të ashtë, të ashtë, a e dhe në të ikësin ajo? A e gjithë shkru më? Së di se më ka shkru të kështë dje dhe. Se i u dalin natën, bebe. Se i u dalin natën, bebe. Se i u dalin natën, bebe. Vibrat e mija shiten shumë shtrajt, Picasso. Pare me nëzë idealin taj me to, Pablo. Dhipat më presin me kom në alë dyrë klambus. O një dhu banane të thërëm, pësar e poshte me rëpëvot. Eeeeee! Tu shkel qy non-stop, se tu e thy non-stop. Yeah, yeah. Ajo du mu thy tu jep sër. Ja kal qu botok si e pëllyp sponsor. Bitch ku pëdon ma star. Kilo i vitëm pa di ka i blej pes par. Bitch ku pëdon ma star. Garaj. Dhe moj bejta vetë. Do lobe me rollesa. Mi miliona. Spo mani për followersa. Sa e shita. Tukën e nesër e shëndërtesat. My capital leader zero ne adresa. Aaaaaa. Baby vesh këte. Rije dë dalin natën. Është ne kong. Kush e ka u kon iniciatori i këti bashkëpunime? Ma tje këna pas plan. Mhm. Për shkak se jenat që tuhet, na lidhin shumë sene. Na lidhë Prishtina komplet. Edhe gjithë shkanë të që a vjen prej Prishtinës na lidhë. Jenat tret që tuhet, ja këna njës që tu me muzike dhe këna pas manej dhe bashkëpunime me zveti, këna pas të shësni me zveti. Shumë sene edhe më tje këna pas plan në realisht si vjetë ka dollë. Po, para se me dollë, ju në konë është ta 2 vjetë që e këna bo. E këna full. Do me dhone, okej, jo në konë si tu full, ej, a pe bojna. Ej, a pe bojna, po. Po se cilin pun të veta, po dhe. Tu ta vunë aeroport, i konë, ej, pe bojna zanin. Po dhe se cilin pun të veta, tu ta ku shpejt, blec, bam, bim, këna, a pe bojna, a pe bojna, o, e lërdë momente. One e pata inqëzuve që të pjesën, se ju e dalin natën, bebe, e pata pas të inqëzume në studio. Edhe, ndërko kapitali, e ka ni. U shku në studio ka një dhe ka pëlqy, ka vazhdu dhe ajt diqka. Pa e ditune, se ka njerë e kena dhe që t'liri, a bëdhen diqysh. Po, shkojna, e di, kërri e se do mas kërë është të kërri keni producent atë shoke, e është studio që atë që shka një bashkë. Po, ka që të sen, o, apën ka, o, se sen i mirë për thirë, bam, bim, bum, op, u bo gjithë shka. Rap, tap, shpejt, bim, bam, bum, edhe, nice. Po, me nej, është një farë mixi, është hip-hop. Me reptura është shkogja i pop. Në refren është komercial. Jena mënu me kap dy onda. Po unë për veti jam i knaqen me bashkëpunimin. Më ka pëlqy është njën i pisanev që më ka pëlqy që të verë. Edhe nice. Një sanë tjetër që e ke bëgë që të verë është Tifalja. Një bashkëpunim me Dafinën. Jo, Tifalja, jo. Tifalja është me Gjensilën. Me Gjensilën? O, që fajnë? Falë, është me Dafinën, vitën e kalumë. Veç pak. Ka po 2 vjetë. Veç pak, Tifalja me Gjensilën. Se ja uqa, Tifalja me Gjensilën. Edhe që kësani me Gjensilën, edhe kësani ka bo kogja një farë buje. Edhe sani me Dafinën e ka bo një farë buje. Edhe kjo ka jetë mire, edhe këto e kena aljarana je. Tifalja? Aljarana? Me Dafinën për në? I përshëndesim këtë kolegët dhe kolegët. Për një me ty, qëka të pëlqenë ma shumë si sezonë? Vera a Dimri? Se edhe Dimri është, ka gjanë një farë sezonë e mirë? Po, mu më pëlqenë, jo veç Vera a Dimri, më pëlqenë këtë stin. Katër stin këtë, se e thashti me konë 32 stin gjithë. Mo shën stin gjatë. Jo, më pëlqenë këtë stin për një me. Pram Vera, Vera, Vera a Dimri. Këtë pëlqenë, pram Vera e ko tripin e vetë. Edhe shëqyr që kalon zotit që shtë që jënë, mësë më të bu më në tonë. Për shambull, s'kisha mujtë me jetu me një vend ku është
Veç në vitin në zetë, për shambu, ose e kondër ta, veç ftaft. Nuk kisha mujtë, është pak më në tonë, bëhet bajat. E saj përket muzikës, kur të pëlqen me po ma shumë muzikë? Kur e një në vetën të a ka të bëj edhe që a jëmë e stinë, se edhe që ato stinë ta ndërojnë vetë themë, është një farë ndryshimi që ndodhë prej njënës në tjetërën. Edhe ato të ndrojnë disponimin, të ndrojnë menimet, të ndrojnë gjendjen. Kur e gjem vetën, mas shumëti, kur të pëlqem mas shumëti me bo muzikë? Monët me konë në herë në rast, se onë të shushë jam në studio të në konë. Uh-huh. Edhe nësës jam në studio, jam të në konë... Të menu, që shumë shumë në studio? Jo, jam të në konë kry tem të marrë me një rest. Të marrë me një rest. Jam të në konë të marrë me një rest në kry tem, të shkru një rest, të e përvu një diçka gjatë mua betit, gjatë përdiqëmëri së tem, ku dhe që shkoj, ku dhe që... Gjithë dhe ke pas tribin, që gjithë je konë me një rest. Po, gjithë me një rest, tlap e shkru në notes. Edhe nesër të bjen me në reshte tjetër, e shkurun tjetër, e mbohen 4 reshta, shkon në studio pi 4-ve, bohen 8-8-ve, 16-ve, vazhdojnë dhe kryot kongë. Atë ka ndodhë me kry një kongë, atë ka ndodhë me kry një kongë, po të ndraj pak pistimve, aty kur shkryot ma shumë, po atë ka ndodhë me kry një kongë, veç të bo reshta në kerë. Një resht në kerë, një resht në kerë, një resht në kerë, një resht në kerë, dhe me konë krejt komplet mu përfundu, me konë i 32 dhe me shku me hi rëpturës. Paris Milano në kom kry qështu krejt në kerë. Për një me! Bam, bim, bum, bam, bum, bum, kerë, krejt në kerë. Sot ka sot, në kerë një drejtë ma këthyse. Jo, prej, jo më shku prej Prishtinës, gati dhe më vështrelë jo më këthy. U dosht me shti dhe më shtërën dikot se Paris Milano. Të shku dhe më shtërën të shku për Paris Milano pak. Amo që të mani qaj. Shumë interesant story. Një fakt interesant për Kongën Paris Milano. Është qysht vjen dhe qysha. Po është edhe vërtet dhe qaj e që thate. Për shambu kur t'ja njësë me orë vera para verës pak. Normal që kemu inspiru me ngu kong bita që të qojnë verë dhe që ish tematika që të qojnë verë, apo kuptën? Po ka njerë mundur me ndohë dhe dimrit, të nëzirë në Santë Mirë, dverës vë zvjen, edhe erun dhe i sa të vjen momenti për me lëshu verës. A ka lidhje shumë që farë biti jetë ngu për që ka ki me shkru? Po. Une... A kena një bit dverës? A kena një bit dverës? A, da ki bit verës që aty? Ka një herë është... Të është i majhën... Të është i majhën... Me boli kong të verës. Po, ka një herë interesant është... E njim bitën atë qëtën me shkru normal, ajo, po ndodhë dhe këndër. Për shambull, kam tekste që qëtash në bazë bitav, këqyre mi au përshtot. A ki, edhe qështo, a ki, se do me thonë të jetë u shkru një rash, të shkru një rash, edhe tani e gjim bitën, unë po kam pun me shumë repera që janë tri. Edhe për shembull i veti, a e ki ma let me shkru, një herë me shkru një sen, tani me gjithë një bitë dhe me ja përshtat, a është ma let për ty, mas pari me gjithë bitën e tani me ja shkru tekstin, shumica po thonë që dojnë me gjithë njëre bitën tani me ja shkru tekstin. Skoll, qërë, kur oni kuptaj ata, së dhe në kumë kalu në për ta, apo kuptaj nështë, po qëtash, qatë shumë mo, që sa e bëj që të punë e këmë perfekcionu me nëjë këgja, halo këmë gjithmonë ka ven për përmirësime, gjithmonë ka ven më bu maj mirë e maj mirë, së më thëmë që njëm apëtën. Po dhe po, jo, normal është ajo. E ke perfekcionu edhe në gjithdo situatë thjeshtë ambientoshe, gjenë vetën, është të bëjë dhe qështë të më quvënë me në gjesë edhe me hunger book, është. Po dhe, e ki proces, po jemo, është proces, se edhe ma irët është profesion. Shpjesi jetë stamë, është profesion, është profesion, si Ronaldo që qohet me ushtru në gjesë. Që ashtë të qohet, para më në majke, kanë zonë vetu në që merim në goj. Kërë pera qohet me s'plip në goj, ki merim. A kena bitin e virës? A guxani? Hajde, hajde. E mirë. Qa për shambull mu që kje s'po ma japë shumë verën. Shumë biti mirë. Po s'po ma japë verën. E qka për t'japë për shambull? Po së di. Halot. Shumë halot, ha?
ndryshe, pak ma fell, pak me shkru diçka, po den kështu me hip pak ma fell, ta. Text di shysh bam bim bum bum. Ma deep. Ma deep, bre. Ma be mos i provani, mos i aprova dhe një beat, mos e keni me shtime kënu për sa në verës. Mos. Ti kjo po thua është e verës. Vesveni shtu. Ti dash, tash e lëshoj. Okej. Kjo është për këta ata që se din, se mujnë me thonë, a, shumë teksti fort, këta mujnë me lëshut si komente, ti e din, se ti e producent apo bombita, a e producent apo bombita? Edhe ai, producent është, edhe producent dhe bombita. Dy, ata? Okej. Ode, po konjerës që nuk e din, a, bra, shumë teksti fort, pra këta ata mi u kalëzu që nëse anis pi zeros me bu një kong, që shtu shkanë. Ashtë që shkët? Zdo me thonë, melodia ke ma... Do të ma shpori me nëzirë melodin, do të me nëzirë refrenin, do të me në varë, që shë janis kejtë me bua. Shupac të apuri. Ashtë si mjanis me maru një shpijet dhe të parin me bu kulmin, ku ke pa, apë mërvesh. Do të mjanis me qitë temelin, ka dhe ka dollo, edhe kur të mëri kejtë nalë, ma ne e merë formën e vetë, ma ne i mund është me thonë, a shumë të bukra dritarët, apë kupten? Ose Ale po fulim edhe për diçka tjetër se thash ma irët e performancat kur e lëshum kongën the nashta të soja ku më harru teksin edhe me një pjesë tjetër the po jam oj bekat vetit qish është tripin ne për koncerte sa shumë shpenzon energji majkin koncert për performanc se dim që më nimi pas ka dy koncerte mrena natës ose një koncert ditën, një koncert natën. Onë se preferoj shumë qashtu, se është këgja lodhje, këgja problem është, për shumë kong të në kong të mija që i kënaj, se ta është e vërtet, shumicën e najav që i bëjën, se s'pju thëma së koncerte, për najav që i moj është në për kloba ku gjithë nuk më nëshme pasë zërimin matë mire një 100%. Po, është e vërtet që zërimet zakonisht në për kloba janë katastrofike. Jo, ka kloba shumë mira. Normal, jo, jo, qëre, normal. Dije që janë... Mështë të shtina kejt atë? Jo, po edhe na, edhe performancat nuk shkojnë krejt njejt. Qa përdu me thonë, kong të mija janë zakonisht, së dëmës ato që i këna janë me tonalitet shumë nëllë. Onë e playback nuk mëj me kënu. Nuk mëj se del shumë keq, del shumë fake. Nuk mëj as me fake e ro, dhe në qatë pika, po përten. Normal që kom e knu, kër dalë para publikës, kom qef, le shpeshe nolik, shtu kongën e knoj kejta kapella, po përten. Po, thash, të e morë parasysh që 100% në kejt venet që unë performojnë nuk është gjithë zërimi ma i mirë, po përten. Na knojna për mi kongra, le shumica që shja bojnë që ashtu, si domës kërë është në përkloba, se me konë në kushtë tjera, me konë penzojna, pe bojna një stadion, e sane normal që... Një festival një... Edhe ki qef, me knu, se është knaci, përse cilën artist besaj që din me knu, se din me performu live, është knaci me knu live, si domës kërë është zërimi mirë, kërë është në kushtë shumë të mira. Po në kushtë që shknojna na, ma ne i prej natës natë, nuk është asë shumë profesionale se nuk i kërkonë në bot një këngëtarë, se të na që shkënojnë këngëtarët e ki 5 natë rënë. Ti nëse kënëm 5 natë rënë, ti nuk më nëshë me apë maksimum në pizonit tënë. Po, ti nuk më nëshë. Nuk më nëshë, ose nëse i ki 3 koncertë mërënë anë i natës, në 3 venë në ndryshme. Po, dhe nuk më nëshë, kur farë performancës kemë bu. Aja, performancë ako me thonë kërcim, ma shumë mi thonë kërcim. Se nuk ka asë një artist në bot që mënët me apë një 100% shën 5 natë rënë, ose që pëtu ti kanë të na ka 3 koncertë në natë. Êshtë shumë e shtirë, po... Thash,
Më nona me jap maksimumin që çdo që të jetë ambienti, situata krejt, që në fund fundit më ndohë publika e knaqën. Edhe besoj që ja kom arrit dhe i qëtash. Migos me Lumina, ban me Malqu edhe qatë kongë deri sa t'ja bëjë një pyqje tjetër majke të saj për këtë performancave. Sa performanca mrena një vitit i ka majke? Se di. Parafërsesht. Se di. Si kom një, se di. Parafërsesht. Po nuk se di. 60-70? Ja, se di shumë. Janë shumë dhe me thonë. Se di, nuk i njej që është. Që edhe një super track tjetër. Por nuk... A përden, dy neja me post mira, këtë vitin, po me kontë mira. Po, me kontë mira. Nice. E tash, kalëzëm, ku kam ri industria, saj përket që njën plat njerës të folj, jo, aj po merë pare, këta po marim pare, ku kam ri industria, saj përket pagesave për një artist? Po shëndi. A janë të mira, a janë të majme, a janë... Paj... Tashti... A di nuk po vulli specifikisht me thonë qikash 2000 euro, po a janë të majme, a janë të knaqme, a knaqesh me qato që e merë të e pej një performancës? Gjithë menoj që, besoj që se cilë menon që dhët më vjërsu ma shumë, ose që di? Dallojnë, po në marë. Dallojnë, po mënej, a është e knaqme që ajo për ty? Ty atë mush? Po mirë është, ka njerë knaqna, ka njerë jam ma pak i knaqen, ka njerë mullu me kur ma mirë, ka njerë... Ka njerë sub, ka njerë budeka. Qështë dhe që të bëhet, thash ma spore, e du ma spore, e du si punëk. I fundit vjen ajo, bëndë qështë, në fund. Nëse kalojnë a ketë mirën, ketë knoqën, performanca e më kone mirë, publika më kone mirë, më fëndë që përblesh, fajna, po mërë vesh, po besoj që mirë është, së shkeq, më nëtë me kone dhe ma mirë, gjithmonë, ka venë me kone dhe ma mirë, dhe shpresoj që ka mu bu dhe ma mirë, po... Te shumë, s'po ankona. Te shumë, jo, s'ban mu ankukor. Prej... 11-12 projekteve, ma shumë projekte në vitin 2023, nuk të kom pa me një projekt me Getin? Ason, se kom pa vetën, me Getin. Se di e me Getin. Vesh është një pytje se i keni pas të kongë, u ko një periudhë kur tha ishin pe ban një bashkëpunim Getin me Majkin, një bashkëpunim Majkin me Getin. Një bashkëpunim Getin me Majkin, një bashkëpunim Majkin me Getin. Po e patë më bërë si tradit. U patë bërë një farë bumerangi, edhe të ashtë... Zhytama... Zhytama, baby... Rale është që bashkëpunime tona... Jo në kënë tash dorën zamër, pa më dështi jo në kënë shumë sukses me që. Po thëmë, e pa të mbu qatë shumë kam pas sukses bashkëpunime tona, zo që s'kena pas pëse më nëllë me një bashkëpunis me dy bashkëpunima, po mërvesh se ka pas sukses, jena kombinu e kena pas kemin, e kena pas punën, e kena pas energjin e mirë, gjithë shka më punë. I kena bu kejtë bashkë edhe ka rezultu pozitiv, kënë gjithë mirë me Getin, edhe na ka ecë mirë edhe normal që kena post ma ne shumë bashkëpunime edhe po do me thunë publika anesen me pritë shumë qatë shumë kishim sukses edhe na dojshin me na po bashkë edhe konga dilke e mirë so që po të thëmë shëndru si në tradit gjithë para vere so, e kam pritë gjithë apo gjithë kam pritë po edhe si vjetë e kam pritë i kom qitë para me në dëmet konga edhe njerëzit gjithë e kam pos një pyjtje masë të cëllës kongë, me Getin kur pëdel. Po, ka njerë është, jo që s'kena mujtë me bu një kongë, jo që s'kena mujtë asë me bu dy, abedin si vjetë, prap kena mujtë me bu një, dy e tri, edhe so që s'kena... Sane bashkë, projekte. Po, kena dosh vetë me bu një pauzë me njën e tjetërin, mës më konzumu qatë shëmden, qatë mos, so që mës me kur më interesant, apo kuptan. Do më thonë që kur vjen me orë një sanë për një me i fort. Apo kuptan, e këna lom pak qashtu, tash besej që në tarmen. Një sanë që kom pa tjetër bashkëpunime me Lumin e ngu Migos, po është edhe të Sevdalia. Lumi aty, plus para se me i këto më kalzove që edhe një sanë tjetër mënët me orë me Lumin. Po a nërta me Lumin s'ke bo një ko shumë gatë, ta është ku, a? Interesant se me Lumin njëm edhe jena kështu dosa që një ko shumë t'gatë.
shumë më të Nina me Lumen, nështë taj kohë 19 vjetë, 12 vjetë, kena najtë, kena ngu i pëpë, kena repovohet për mi bita, oj, kena pozë, kena kalu në për fazat ndryshme, edhe si vjetë, dhe me thonë si vjetë, kom bashkëpunimi pari jam edhe Lumit, si me Sevdali, si me Migos. Po, dhe, interesant, që ata pëthëm, nështë ta është që kja koha, edhe nështë ta vjetë në najzan tjetër me Lumin, a? Si dihet kër, Lumit ra është ka ri ma bëllë. Po, kena bo dhe diçka, kena provu dhe diçka me Lumin, ka gjasenet mina. Jena në 10 orë, 2023, është muj fundit i vitit, kalzëm, apritët edhe një sen mas Vikingit. Po. Pritët edhe një sen 2023, la? Po, me. Po, veç është i kry, më në këmë të kry, që në kongë me spot, jo, në kongë me spot, në kongë me spot, të kry, më në këmë që 6 mujë. Qka po bëna jo në studio? Po, për pretë momentën. Qishë ko emri? Po, herët është talon. Kalzoma me emri. Do më thonë në kongë me spot e këmë të kry, në spot tjetër sa gjërova para 3 dite e këmë gjëru, e qaj o po pres me dollë stash, nëse më rrin produksioni i spotit me... Me aranjou këtë me bogati, ja? Me bogati për me dollë, kur po kam qef me dollën, e... Kur po më dan me dollë për Krishtinja? Jo, edhe një 10 dit në shtë, max, e nuk e di, po të këshyrim. Po nësë të thash nuk varët për mesë, të shumë varë për mesë, thash është dollë. A ke venduos që këtë kongë që i bën, kanë me kur me klive? Gjitho kongë që e bjanë majke është me klip? Po orë, një farë situatë që realisht kur të nalësh me menu, se jam të menu, kur e kom qitë për hetë fundit një kongë pa klip. Se kom qitë, s'pedi, nështë tam pandemi. Pandemi e kom qitë, një me lyrics video kështë, dy kom qitë, edhe prej që atëherit s'kom qitë mu audio. Jo e pas në qitë edhe një kongë në album të rëzonet që kom bu ka dollë, po realisht ka pos mu bu edhe ajo me klip. Po s'më rejtëm, bambi, në zonë vera, se shke bambi mbu mja pas në njëzë me shdi vjallu. Edhe ato pas në vashme bu me klip, kena vashme bu me klip, po shmojtëm s'na mrit i koha, apë n'a pat marrë koha e kej, që ma ne kena pas furevis një det, s'pedi, shtu diqka. Po jo, edhe besëm që nuk pja vlejen, nuk pja vlejen. Edhe njona pja rësye nështëta që edhe albumi ka njerë, e bën i kongë, po këtejna peta albumi që atës pas në arru me cekës, to i bën 15 kongë, edhe ty duken 15-at mira, po nëse si bëm 15-at me spot në shtat, na njona s'ka me pas efektin e duhur, apo kuptoj. Okej. E na ta bash ajo është një sen që ti thua, oh, ka me pas një efekt. Që po duhet të thon, u bë shumë shtir me pas sukses në Kong pa klip. Ai edhe me klip u bë shumë shtir. U bë edhe me klip me pas Konga suksese. 3 minuta njerëzë pjo duke në të mlaj. Po. Edhe 3 minuta pjo duke njerëzë të mlaj. Shkaku i qëtyne. Scrollit. Klipat shkut. Po dhe që të ndita. Në një film s'maj me këshyrë për shumë. Nuk e di kur e këm këshyrë një film fundit. Ose lirisht me shku që ta shën kene ma. Po dhe, po jo, për që atë është esenca se. Po, se po del dikush. Po del dikush në TikTok edhe pe bën një përmledhe. Po ta kalzën, apo kupton, përmbajtjen e filmit 40 sekunda, vëden. Edhe ty po thu, qa me hi fillet me këshyrën e 2 ore gjysa të dejsa të hinë tem, dejsa... Dejsa nga ka mytë që kjo. E ka ndiku shumë për shumë sene që kjo. Klipet e shkurta ka ndiku për shumë sene. Për shambullu ki plot kong në TikTok që dhez veç refreni, edhe bohën gati artistat, ose dhez veç një pjesët caktume, po thëmë, jo veç refreni, po qa do që tjetë, naj pjesë strofës, naj pjesë refrenit, dhez në TikTok, bohët viral, shkën në TikTok, edhe jep zor artisti bën spotin hop prap ma dhe me çaja pjesa po ma po çaja dhe is do më thon çu shkan ndryshu koha për të keq fatkeqësisht se di kallzom so je to YouTube se artisti Kosovës i reperi Kosovës AI teknologjisë artificiale s
se di, nuk është që kam shumë inteligjencës artificiale. Nuk është shumë që i kam hi fejlit me këshyrë qka, qysh tek, qa u bo. E di që e kam një një kong drejkit që u pat bo shumë het. Jam bo dë kong, jam bo dë kong të artistave. Edo ku kong u bo. Bile, bile, u diskutu që tash për qëto gremit që tash që kanë më bo. Shumë e frekshme. U diskutu a kanë milion, a kanë milion kong me që janë të përpunume me AI, a s'kanë milion që me marë pjesë për gremit. Dhe fatmirësisht kam vendosur që jo, po fat keq për juve, në një të ardhmen shumë të shpejtë unë më me hi me shkruaj një tekst me ChatGPT dhe me marr zonin tënd edhe me bë një kong me zotonin edhe me dal në koncert me taknu. Po. Po da. Është se di kanë ar teknologji. Mos e thot. Jo, po. Qash shumë ka avancu, qash shumë ka avancu teknologjia, sa më thëshë, ja ka njës me orë drejt një shkatrimit, diçka, që së di, në sa në të këshia, gjithë shka vlo, dhe nuk dhe nasën qka me besu mu. E shë... Në zatë, në zatë. Në zatë lutë, në zatë gjithë qysh, po po folin shto sanet e reja që pëdollin, shto nuk... Së di, nuk kam shumë informacione për, veç e thashe kam një drejken, një kong, edhe nuk më isha me ditë që se ka bo drejkë. Edhe një, edhe The Weeknd, plot do artisave, jo kam bo do kongë, edhe Bad Bunny, bile Bad Bunny o qartë te për shumë. Jo, pa. Au, Bad Bunny o qartë te për shumë, ka thonë. E kush e ka bo që e jajin, a jaja, po? Do, ja. Kush e ka bo? Qysh kush e ka bo, sështë ne person që e ka bo janë, plot sa. Kush e ka bo, ato? Kush e ka bo? Lidhe, djali dojë, skitrës. Mike, para se me shku, a e mysim një sanë për open mic? Se di, be, s'po jam trepën e me, nuk s'po më rëpovatët mo. A? S'po të rëpovatët mo? E ke ljo? Ose në shtason të jo, be, se kom ljo. A po knojna? Se di. A? Një të shpejt. Po bojna mua beta, vlo. A? Shkaj mua beti, u kry mua beti. Iki ku a mua betit, erdo më fund. Erdo më fund. Ma, apet që t'bit bja qana? Ma bre? Cëla bita ka? E vë tjetë, kja është bita. Lele, që të kitë bitat të njëjtaj pas gëz? Aj, gore, dhe shumë të forna. Që kja është? Qa më në përbohat? Për ndryshë unë e majke, kena një kongë bashkë, ko ka hull me qep stirët. E kena? E kena një kongë bashkë. Shumë mante. Ja, shumë nuk përmja pët me rejë për një me. Për një me, seriosisht. Mike, falim dirë shumë që i orë në open mic. Mike të open mic, knatësimet pas në studio. Pak kejt pëthojnë, bët diqka, kejt njerë që përna këshyri në Twitch. Po, nuk e ka tripin sonë të kështo që. Falim dirë që i orë në open mic, falim dirë që i konë në Urban FM, knatësimet pas këto dhe me full me ty. Respektas. Respekte. Shokë dhe shokë, rrini me neve, kena me ngu pak muzike dhe më këthy apet në studio me dë repera atjere që vinë prej Palim Fjallë, që jënë konë me një kompeticion të hip-hopit, kështë që rrini këto për me ngu senet forta.